Opozita ka ngul në largimi e ministrit të brëndshëm Semir Tahiri nga qeveria. Nga selia e Partisë Demokratike ka dalë deputeti Flamur Noka, i cili ka numruar arsyet pse Tahiri nuk mund të qëndroj më në postin e ministrit të brëndshëm. Më në fund, në një gjendje jo shumë të esullt, Semir Tahiri pranoi, po se makina e tij ishte e përdorur nga trafikantët. Dhe më keq, Semir Tahiri pranoi edhe një krim tjetër, kur tha sepse e paska shitur makinën, por në të zezë, por nuk e ka deklaruar, nuk ka paguar as taksat për këtë aktivitet. A e profitironi dot se sa ligje janë shkelur këtu dhe nga kush? Dhe çdo të ndodhte po t'i shkelte këto ligje dikush tjetër, një qytetar i thjeshtë. Sipas deputetit demokrat është e patolerueshme shkelja e ligjit nga ministri i brendshëm. Ndaj nuk na ngjere gjë tjetër. Ti themi largohu. Largohu një orë dhe më parë dhe shko për para drejtësisë, për para se zullumi të kthehet në një ortek popullor. Semir Tahiri është antar i kabinetit Rama më i sulmuar nga opozita, dhe në mbledhjen e kryesisë që Partia Demokratike zhvilloi në fillim të këtij muaji, largimi i tij ishte një prej 5 pikave kryesore të aksionit opozitar.